Disa ditë më parë ju treguam se si Redmi Note 9 do të vinë në dy versione të ndryshme. Dhe sot do të ju zbulojmë se cilat janë këto dy versione dhe karakteristikat e tyre. Versioni i parë është Note 9 me rrjetin 5G. Vjen fakt me një RAM dhe një memori të brendshme që ju mund të zgjidhni atë që ju lëvërdis më shumë. RAM-i varion nga 4, 6 dhe 8 GB, ndërkohë që memoria e brendshme 64, 128 dhe 256 GB. Ky smartphone fuqizohet nga procesori i MediaTek Dimensity 800U dhe ka një ekran 6.53 inch Full High Definition LCD. Ka një bateri me një kapacitet prej 5000 mAh, një sensor kryesor të kamerës prej 48 megapiksel, ndërkohë kamera selfie ka një sensor prej 13 megapiksel. Ndërkohë versioni i dytë është Note 9 Pro me një RAM prej 12 GB, një memori të brendshme prej 256 GB, fuqizohet nga procesori i Snapdragon 750G, ka një kamera kryesore me një sensor prej 108 megapiksel dhe kamera selfie e cila është prej 16 megapiksel. E veçanta e këtyre dy versioneve janë ngjyrat, në fakt sepse vijnë me një larmishmëri ngjyrash. Mund të zgjidhni ngjyrën e zezë, të bardhë, të kuqe, blu, jeshile, leila dhe ngjyrën silver. Kështu që ju mund zgjidhni atë që ju preferoni më shumë.